Më shumë se 128 milion lek të reja është vlera e investimit që Ministria Mirëqenies Sociale dhe Rinis po kryen pranë shkollës profesionale Arben Broci në Shkodër. Gjatë muajit maj pritet përfundimi i plot i strukturës së ndërtesës dykatëshe, e cila përkon edhe me fazën paraprake të punimeve. Kati i parë do të shërbej për zhvillimin e praktikave mësimore nga nxënësit e shkollës dhe më gjerë, ndërsa në katin e dytë do të jenë klasat e studimit. Kjo fazë e parë e bazës prodhuese 3 që po ndërtohet në shkollë, do të ketë disa reparte punet, ka për shërbimet e transporti, ka nërtimin, përpunimin, drunit dhe termohidrauliken. Përsojmë vazhdojnë dhe fazat tjera për kompletimin me gjithë profilet dhe drejtimet që ka shkolla jonë. Ambientet e mira, pajisjet e mira, normalisht i influencojnë tek nxënësit, por edhe tek ne mësuesat, kuptohet për një përgatitje më të mirë. Laboratori i mekatronikës është një tjetër ambient i shkollës Arben Broci, në të cilin janë kryer investime të konsiderueshme gjatë këtij viti mësimor. Ky laborator normalisht nxënësit mësojnë bazat e procesit automatizimit të proceseve të ndryshme industriale. Është i pajisur me gjithë këto panelet, të cilat secili prej tyre ka një proces caktuar. Normalisht janë prodhime të reja, janë teknologjia avancume. Punimet për ndërtesën e re, ku do të pozicionohen laboratoret, kanë nisur në nëntor të vitit të kaluar, ndërsa muajt e ardhshëm pritet fillimi i punimeve në pjesën e brendshme, faze e cila përfshin vendosjen e të gjitha mjeteve të nevojshme për zhvillimin e praktikave mësimore.